kam pa të arsyshme vendin tem me zhvillu sa do pak. I fillim e kina bon këtë restorantin, atër e kina vazhdu me bujtinat. Punon rezervon, si thonë pak, jo ashtë bërimet më dhaja, por kina arritë edhe me rrujt pak parët edhe me ardhe me investu ka. Jo shumë të madhe, po qa kina punu më jashtë, i kina investu ka. Përveç 6 antarëve si jina me fëmijë edhe me familje krejt, i kina edhe 10 punëtorë tjirë, kanë ardhe edhe në gjemë 3 edhe, s'kanë desht me dalja shteti, kanë desht me u punësu këton, edhe jo kina dhonë edhe mundësin me orë, me punume, edhe i kanë gjindë vetën këtu, nuk kanë dalë jashtetit, dhe me thonë edhe në paqin pas në kohën e ose dëshirë me dalë jashtetit, këtu jënë gjindë këtu. Shprej s'ka, se në vendin të në njekë e lypë shprejsen matë mëllë edhe kije shprejs, edhe në fenomen shumë i gabum që së rinja shkoj një jashtetit. Unë e kom konë vetë, e di se qka ka konë atje dhe një mardhë, nuk jem konë fort i në moshë, 20 vjetë që jem këthuj kënejna, po nuk ja se gjëroj asë një rinje për medalja shtetë. Rinja kesh mojhin që ose shteti një mën e rinjin pak, nuk e lënë, e frenën, e manë. Rinja është ajka e vendit. E shopë për shumë si ka qenë këtu, para 10 vjetë, e si është tash, ka ndërshim si kur nata me ditin, si i thomë, nam është bon, si një qytetë e vogël. Edhe pse ka shumë burokracina, ja u sugjeroj më u këthy në vendin e vetë, me investu në vendin e vetë, sa do kudo, sa do pak, me ato të ardhën asë i kanë mbledhë. Për mendimin tem, është ma mirë në vendin e vetë. Në vendin të anën je dikushe, në vendin e huj si e kukushe. E uroj, rinjim, se në qofë se e ka në gjak punën, me punëma, mundet me jetës për para, mundet me gjinë në vendin e vetë. Të na e kanë një shprejen në malësi, guri ranë për shënë vend vetë, edhe mirë është me najtë njëri në vendin e vetë për me zhvillu vendin e vetë me jetës për para.